بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين برای اوبورت شپیس الله تو ذل جلال نه چابن بکوار نه ترولی نه متداشور تا الله تو نفتیره نه توکس یو دشیرای تجیغه نه پاچه مه اللهون نه داشا مرسی مزغیتی او ولزرت دا جماعت ایم او یو نیرز شپتاریس të cilët ju dua dhe me dëni, ju respektaj dhe me respektoni, gjithë ju të cilët keni halë, derte, burqe, bela dhe trazirat shpirtit dhe problemeve të ndryshme, ju bëj me dije se Allahu është ai cili do t'i zgjidh gjitha problemet të juja, do t'ja u lehtësoj dhe do t'ju ndihmoj. Dhe i lutëm Allahut Dhul Gjelal për gjithë vëllezrit tanë, kudo që janë ata, që Allahu t'i udhëzoj, t'i drejtoj, edhe t'i siguroj në adhëdhën e tyre, sidomos vëllezrit tanë në Shqipëri, pas tragjedisë së madhe të tërmetit, Allahu t'a siguroj trollin e shqiptarisë, që u jetëm me gjakun më të mirë të herojve dhe të heroinave, të kombit tonë, që mos të dridhet toka jonë, edhe mos të pësoj asnjë fatkeqësinë natyrore, i lutëm Allahut, që Allahu të shpëtoj, dhe gjithë dashamirët e këtij vendi, Allahu t'ja u mundësoj që të vinë me shpirt dhe me zemra dhe të njëjtën kush vëzhgoj rastin ti përshëndes vëllezrit ton mërgimtar e në veçanti vëllezrit nga Hanoveri me banim atje rezident të cilët më mundësuan mua dhe familjes time që të vi bashkë me ta dhe të kryj një umre të mrekullueshme në cilësin më të mirë dhe më të bukur të mundshme. Allahu i pakuf dhe i ndëruf në dynja dhe në ahiret. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.